Sot në shkenca natyrore kemi njësinë të njohim qarkun e thjesht elektrik. Javën e kaluar mësuam për burimet e rrymës elektrike, ndër të tjera tham që rryma elektrike prodhohet në centralet të ndryshme. Çdo pajisje e çfarë dashme e cila prodhon rrymë elektrike për një kohë të gjatë quhet burim i rrymës. Çdo burim i rrymës elektrike ka dy skaje. Këto skaje quhen poli pozitiv i cili shënohet me shenjen plus dhe poli negativ që shënohet me shenjen minus. Për të pasur rrymë, duhet t'i kemi dy tela, e ndonjëherë përdoret edhe i treti i cili lidhet me tokën për shkaqe sigurie. Rryma deri te shtëpitë tona bartet me ndihmën e përquesve elektrik. Duke i pasur të qarta të gjitha këto fakte, ne kuptojmë që rryma elektrike për të ardhur deri te shpenzuesi ka lënë një rrugë të gjatë, të cilën e quajmë qark elektrik. Pra, rruga në për të cilën ka lënë rryma elektrike nga burimi deri te shpenzuesi quhet qark elektrik, ky i cili është i paraqitur edhe në figurë. Cilat janë pjesët e qarkut të thjesht elektrik? Pjesët e qarkut të thjesht elektrik janë shpenzuesi, përquesit apo telat, burimi apo bateria, çelësi apo ndërprerësi. Si të punojmë ne një qark elektrik? Fillimisht, mbledhim të gjitha gjërat që na duhen. Formojmë idenë se si do të duket ai qark. Fillojmë me lidhjen e pjesëve me përquesit, duke bërë lidhjen e dy poleve atë pozitiv dhe negativ. Lidhet shpenzuesi dhe testohet me burimin duke i prekur skajet e ti në bazë të poleve të përquesve me ato të burimit. Pastaj lidhet ndërprerësi në përques i cili mundëson hapjen ose mbylljen e qarkut dhe në fund lidhim baterin ose burimin. Tani kemi krijuar një qark të plotë. Me anë të ndërprerësit, mund ta hapim ose ta mbyllim qarkun. Tani po shohim qarkun elektrik i cili është i mbyllur. Do të thënë rryma elektrike është duke qarkulluar në përqark elektrik i cili është i mbyllur. Rryma elektrike gjen zbatim shumë të madh në jetën e përditshme, por paraqet rrezik të përhershëm. Prandaj fëmijë, të jeni të kujdesshëm gjatë përdorimit të saj.